me gjitha latët perëndimor apo duhet të vazhdoj rezistencën? Kur ti duhet të bindet, duhet të bindet ato shka i thot kushtetuta edhe vota qytetare, sovranit. Që se kemi e qesë u shtu bardhezi këtu. Edhe në Rrugja u ka bindë kushtetutës. Ja, su ka bindë. Jo, po, atë kun se ka shkinë. Asni nën kushtetutës u ka shkinë. E dyta, po, bravo. Jo, jo, të lutëm. Lutëm. Atër po. Okay, vetëm... Edhe ka vitu 7-10, 9-10, 9-9%. Ma to shë, a dëgjojmë blerimin, vetëm pak, a dëgjojmë blerimin, pastaj reagon, urdro, blerim. Prandaj, ai edin mirë, edin ma mirë sa Halili, shka du të me bon, në këtë rast kryeministri. Ai, a e ka pun? Ai nuk është... Atin shka, a e ka pun me bon ma mirë, që në qënë kryeministri, ja, jep, kushtetuta. A fështë o banalje? A që s'o banal je? Nuk muaj edhe me dash. Po ti je shumë banal. S'muaj edhe me dash, më bëma banal se ti. Vesh ti flet në analizën televizion. Ani. Po, jo nuk flet vetëm kë, flasin edhe të tjerë, po në rregull, po urdhro blerim. Un, po mirë, edhe kjo është i din mami, si din mami, ose 100 personale ti, sa e ka i ja po shkon kontrollata e punës, ose ti mandatum me kryqë. Vetëm pa, gashi më mandatum blerim. Gashi po thot kryeministri duhet ti bindet kushtetutës. Po tani për këtë kushtetutë. Unë thashë edhe zoti shoku Enver Hoxha u ka bindë kushtetutës. Në pas të tësh ne kanë dalu fen edhe shku i kanë edhe nuk kishte të xhami. Domthonë u ka bindë kushtetutës. Shembullin e ki më të mirë në botë. Ka kushtetutës. Shumë i bukur shembulli. A ka ndaj partneri zot shumë i amerikan me atë me Hoxha? Jo, ai ka mshil kë. Ka nuk çndran. Okay. Je jashtë konteksti edhe këtë. Jo, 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 prit se në konteksti me gash. S'kemi nevojë tani të acarojmë muhabetin njëri me tjetrin. A dhe përshkallëzojmë pra. Po, ta deeskalojmë. Ta deeskalojmë. Gjithë këtë zhvillim me sa apo me një hap. Vetëm me zgjidhje, vetëm me institutën. Po. Edhe kjo është si mund të vazhdoj Kosova pa e patur suportin amerikan. Duke ja mundsuar, pa e patur suportin e perëndimit. Duke ja mundsuar e para, duke ja mundsuar Kurtit. Edhe qytetarëve të kësaj republike që kanë votuar, se këtë jemi pastaj paradoks. Nuk mundet Kurti më konë Amerikan, kur 51% e qytetarëve kanë votuar këto, se i bjen që edhe 51% e Kosovarëve janë anti-Amerikan. Jo, nuk tha, askush këtu në studio nuk ka përmend anti-Amerikan, anti-Amerikanizm. Rjedha ndërtimi të naracionit të përgjithshëm politik edhe publik të eksponentve inatëshor veç përse ndaj Kurtit, është kështu. Të thot, Kurti është anti-Amerikan, po ai 51 që e ka votu Kurtit, Kurti i ka qitë në hije, i ka mjegullu, pranda e ka votu. Pranda që tu është i loqë. Nëse e mbronë këtë qëndrim, po? Nuk lëviz nga qëndrimi. Shëtë bashkuarët Amerikës, bashkë me zyrtarët e vetë, edhe këta të kuintit, përëndimor, do shkon do i thonë Kurtit ti e ke patur mirë, që nuk nga ke dëgjuar mirë. Jo bre, nuk është tu e bo për ato. Nuk ka këtu qëllim triumfalizmi. Ne po flasim perspektivë çfarë mund ndodh. Në perspektivë, prandaj ma faleminderit që më lejove të vazhdoj. Në perspektivë duhet u mundësuar një kushtimisht ta them tërheqje dinitoze, jo as i taktike, as me metaforë, po një tërheqje dinitoze e cila nuk i prek vijat e trasha të kushtetutës edhe rendit ton simbolik edhe natyrës. Kush ka thonë që duhet të prekët kushtetutë? Po me ta hek flamurin, me ti hek policinë për vendin, me thonë kur gjo s'ki bo ma të gjedhe se unë s'ku ndonë. Pa e tha zotëria e jesë të marë, fa unë kam shërbyen në San Francisco, vetë po dhëmë. Prandaj, San Francisco është në pjesën perëndimore, është edhe bashkuarët Amerikës, i bie tjetë milion zemër për mushkëri, edhe ne për shkak të trazirave sociale e kemi zhvendosur me një moment trazira sociale, jo vetëm emergjenca natyrore. Edhe trazira sociale. Po, nuk kam kjo trazira sociale. Po dhe politike. Kjo është luftë speciale politike hibride për shrenjosjen e veriut nga Kosova, nga ana Serbisë, mendimin e Rusisë. Nuk është një si me ta marr poplova Teksasin, si me ta marr bondat e Wagnerit veriun. E para. Ku ka sens kjo ndërhyrje madhoshit? E para, po nuk e përfundova, e po ata para praktikisht. Po jo, po jemi në kuadër debatit. Vazhdojmë. A mundesh me majt me prandaj është e rëndësishme ta kupton, jo vetëm zoti Kurti, po ta kuptojmë edhe ne. Nuk ka tensione negative sankcionuese, është fundi marrëdhënieve, nuk bashkëpunojnë, si na mo malat. E bukur është që do ka tensione negative, se sigur tensione të jenë pozitive. Po ka tensione pozitive. Po çfarë tension? Tensioni pozitiv apo pasion? Po nuk është, sepse pasion është pasion, dhe pasioni nuk do të thotë vetëm pozitiv, është edhe negativ. Po dhe, to është problemi kryeministri. Ti je pasionant, mos mund dash. Nuk ka njerëz që mund pasionant mund dash. Kryeministri Kurti
spoku ma mirë mos më konë, se sun petoroni. Edhe ju ka pas takim smishka. Për mua shteti mbi ty edhe mbi kultin. E kush është shteti që tash? Auton. Për mua është shteti, ideja e shtetit, ndiqom. E çysh e mon shtetin pa pushtet? Ndiqom. Shteti po me pushtet demokratik. Me pushtet. Me vot. Me pushtet. Kjo demokraci çështu funksionon. Me pushtet. Jo, demokracia nuk funksionon me mojt atje një. Kon me mojt. Me mojt atje mshel. Pse? Një njeri kush të që ke instrumentalizu për tash. Kush ka dhe ka instrumentalizu? Po ti po mendon që ka instrumentalizu? Këtu janë dy zgjidhje. A do në mështu marrë e rritë nga Kosovën? Po rreta ne mos ndërhy njerët, urdhëro. Problemi është që këtu ka dy zgjidhje. Zgjidhje ushtarake ose integrim politik. Zgjidhje ushtarake, Kosova e ka bo luftën përkatësisht, Perëndimi ka luftu njëherë për Kosovën. Harane që i hinë për zdytë. E zgjidhe së ndimi të gjithë ako. E dyta është integrim politik. Nëse ju pretendoni që me polici edhe me ata ose kukat postmodern, mundën ju me blevu letin politik që aty në sërve loja. Ajo na menojna me mora të qishin zyre me thirë. Që ashtu të kena menuna. Shundimi i ligjit, shikosho, për shundimi i ligjit ka pos diso muslim dheta, aksione nga njësia, speciale në veri, që për shundimi i ligjit kanë shku, kanë arrestu njerës, kanë sekuestru kësi fabrikat të prodhimit, kërto valutave për tashtë të sekreva. Bono majdo e ushëm. Po, prit pak. Hajde Matoshi, vazhdo. Edhe kur as Amerikant, as Kvinti nuk kanë reagu, sepse u konë ekstra për shundim pligjit. Kjo është qështë super politike. Ke shku, i ke shti një 4 vetë, dy për cilve ju në tërhesh dore në zamër, i ke shti në do kullat ngujimit ashtë të shekullit mesjetës, në mundo se para mesjetare, edhe për donë për mesty në ti me ma me blevu në letin politik jo. Të qytetarëve që jo, kjo është manipulim, po spekulant. Të disa qytetarë që... Jonë sërbë atje. Jo, gabim. Dhe të cilët e popullojnë që ato rajone me shumicë. Mm-hmm. Dhe kjo fakt, unë nuk me shpikë këto. Jo. Qështu o kemi trashigu. Me shpikë. Se s'ka popull sërbë. Ka popull të manipuluar, shantazhuar, intimiduar nga bondat. Ko popull qytetar në kuptimin tetni serb apo ko kushtetuta Kosovës krenoi një etnik kosovare etnike ja shiko hiçte din kushtetutën ajo ato jo komunitetet e bojnë Kosovën po patëm këtë pjesë të debatit në kaluar kushtetuta Kosovës i njeh të drejta të gjitha etnive okay po jo më serbët Këta jam një të drejta, të drejta në simbolje, të drejta në gjuhë, të drejta në nese. Kjo tjetër për nese se... E shka i prek mardhonja jonë me Serbinë, mardhonja tonë a bilateronja me Amerikë. Këta pretendojnë që nuk ka popull serbë në veri. Unë pretendojnë që ka popull, mirë për pajtona me kënojnë popull Kosovarë, po që është jetni serbë në veri. Që tu nga kemi problemin e malë, që edhe Albin Kuti me Gjelar Sveshtin ka në pikrish në qitë fashizmë. Au. Okej, okay, këtu ka... Tu menu që ti me dhunë, ja u imponon bulletin politik. Par dhunë e pat, ku pa dhunë? Ku pa dhunë? A është manifestimi dhunës policia një speciale? Po kur është bëzë ligjës me gjutë këforin me pluma. Këforin flek vetë, që një nevoj ti me vojtë këforin hitë. Okej, po të fati, se komandoti këforin duhet kunder i desh t'juve. Sepse a i tha, na tha duhet me shpetu dy parë. Po. Se në cilën në vitet një... Qish mi pësu dy parë? E, o përgjësia, këforin kusë me lonë juve mu për pjohë dhe mirit. Okay. Ajo me mandat 2044. Paramenohë nëse ma në zgjedhe si që përkërkojnë Amerikanët edhe kanë mu majtë. Pa më përgjedhe është pajtuar edhe kurti? Mas 6 muje, po, jo më pajtu krejtë. Mas 6 muje prapë dojnë të reqe. A më nojmë në atë. Fajlet më të na shantazh në stopë. Le ta ketë adresën e vet. Le ta ketë adresën fajl. Ka pas atë kur kanë vonë. Për çfarë? Absolutisht. Çfarë ka shkruar në letër? Çfarë keni shkruar ju dy në letër? E kanë shkruar dhunë. Që nëse ju mbinni mu, që ajo lista se që ka është organizatë kriminale, me është që gjithë unë të këgjëse. Pse se bëni qitë? Ja, ato vendosë gjukata. Apo, apë, se qërin gjukata, po si që të në dërgjeshëm qeni. A i dhe li përna të bëndë kriminale. Hajtë se, nështë e qëjmë bre? E po qëne për jo me juve une? Ane. Hajtë një. Qolaku ka ndërhyrje, thot nuk është tema kjo, është tema diska tjetër. Qëfar është tema Qolaku? Së është tema a ma zgjedhet, a ku shkon kryetar. Tema është a pekryn asociacionit, që ka që... A pekryn Qolak? Ty Eskobari, këtë përthojnë që tem ki me mshilë, se ki morë obligim të ispe mshilë temën. Nuk e mshilë temën, shkon shpet, ka shkura mushi,